Rikthehet emri i Zinedine Zidane, vazhdimisht njeru tha du shkonte ke Franca, tashmë së fundi po flitet për Chelsea. Si nuk doli njëra skuadra e Bayernit që të thot po, do marrë një trajner që kërkon një pagë të mirë dhe bën mirë, siç është Zinedine Zidane, 18 milion euro i ka ofruar skuadra e Chelsea, një kontratë jashtëzakonshme me një shifër shumë e lartë që menjëherë janë ato, mund të themi, ato parashikime që e bëjnë trajner të skuadrës së bluve në sezonin e ri, pra nuk bëhet fjalë për këtë sezon, edhe pse Graham Potter mund të themi ka kryer dhe që mund të themi që verën e shkuar dhe tani në merkaton janar plot 600 milion euro, 240 në merkaton verore që lan pas dhe plot 360 milion euro të shpenzuara në janar. E vetmja skuadër që ka bërë ka shumë shpenzime dhe pavarësisht gjitha këtyre blerjeve, gjitha këtyre parave të hedhura nga mund të themi pronarët amerikan Todd Boehly në krye, i kanë dhënë dorë të lirë edhe Zidane, nëse pranon ofertën, i kanë pohuar pra se do të ketë më njëherë dorë për të larguar dhe për të afruar gjithë lojtarët që dëshiron në merkaton verore nëse pranon skuadrën e Chelsea. Chelsea që me shumë probleme, një skuadër që hedh vazhdimisht para dhe kur vjen puna mposhtet në Champions League nga Dortmundi, që Dortmundi ka të vion atë, mund të themi atë traditën, po ashtu edhe Bayerni deri diku që lojtari më i shtrenjtë tek këto skuadra shkon në vlerë 25 milionë. Edhe një pyetje të fundit kam, fole për Chelsea, një skuadër që nuk i mungojnë parat, por nuk po arrin të shkëlqej, por kemi edhe Paris Saint-Germain që nuk i mungojnë yjet, por prap ka problem. Këta yjet e dëmtuar apo jo? Po të pa dëmtuar. Se domethënë rikthehet Mbappe dhe Messi që ishin të dëmtuar dhe dëmtohet Neymari në ndeshjen që më shumë mundsi. Dëmtohen apo duan lut me njëri tjetrin, çfarë po ndodh? Derisi dëmtim pastaj kur përderisa të tre duan që të largohen. Dhe Messi në fakt është tani janë vënë kundra gjithë parizianët, të gjithë ish futbollistët, ata të njohurit, edhe pse nuk kanë pasur shumë legjenda. Paris Saint-Germain i shkursyer për këtë pjesë, por janë ata cilët e kanë kundërshtuar dhe më sakt kanë pohuar se Messi luan vetëm për parat. Në Paris, pra nuk e ndjen fanellën, edhe pse parat janë diçka e rëndësishme në jetë, por jo gjithçka, është shpreha dhe në fakt është thua dashur. Ka asnjë lidhje Messi që ta ndjej fanellën e Francës, nuk e lidh asgjë. Po edhe me Inter Miami nuk e lidh asgjë që kërkohet largimi i tij nga Paris Saint-Germain tek Inter Miami, nuk po provon as rikthim tek skuadra e Barcelonës. Shumë probleme për Parisin, un poshtë nga Bayerni, po ashtu, po besoj kampionatin e ka të fituar. Me Bayernin, me atë çka jep Kylian Mbappé jashtëzakonshëm në fushën e lojës, do të jetë një ndeshje ndoshta vërtet finalja parakoshme dhe më e bukur e kësaj faze të Champions League. Faleminderit Enrico. Kënaqësi, faleminderit juve.